Radhën për të zgjedhur tani të sajën e ka Elsa. Po. Atëherë unë do doja të cilja në sken Andi Stafukën, i cili do të interpretoj një këngë të cilën unë dhe Alban Malen, skuadra ime, shkëmbim, e kemi shumë për zemër. Kënga është titullohet Për një kafe në Tiranë, është një këngë e Piro Çakos me poezitë Alban Tartarit, dhe është një këngë që unë e kam dashuruar për së largu duke qënë si jetoj në Romë, dhe sa herë më merë mali për Tiranën apo për një kafe në Tiranë me një mik të afërt, me një kafe lagjeje, me ata aromën tipike të qytetit tonë, do t'jepja gjithë shka, vetëm t'i isha këtu. Dhe dëgjoj këtë këngë dhe më mbushën sytë me lotë, sa herë dëgjojsh. Dhe urojnë të ketë të njëjtin efekt të gjithë ata shqiptarë që janë duke na ndjekur nga jashtë kufive dhe që ka marrë malli për Tiranën apo për qytetin e tyre. Do të dëgjojmë vetëm pas pak interpretimin e tij më një herë pas klipit. Ky është Andi Stafuka. Realisht ky është gesti që falenderoj me gjithë zemër sepse jam shumë i lumtur që ndodhëm sot këtu. Jemi një grup shumë i këndshëm edhe fal dorës tënde nuk do isha këtu. Në fakt ishim shumë duar që u shtypëm për ty. Nëse nuk gaboj, nuk isha vetëm unë, ishin disa. Po di, po dora që unë preferoja ishte dora jote. Është talenti juaj, energjia juaj apo jote në këtë rast që na emocionoi secilin prej nesh dhe instinktivisht na shtyu dorën drejt atij butoni. Jo të gjitha. Po e tregon, po jo kaq e fragmentume. Diku e lidhur. I ngrot të të përqafoja. Jam më shumë se i lumtur që kam arritur në këtë fazë në Voice of Albania. Tashmë realisht kam kuptuar që me shumë këmbgulje dhe me shumë vullnet mund t'ja dalësh në banë. Andi ka qenë gjithmonë një nga zërat e preferuar të skuadrës time dhe natyrisht që nuk mund të mungonte nga kjo finale madhe Netve Live. Stacionet e lartë të autobusve interurban, nga biletat e lëmuara të avioneve të irtë të pashpirt, të gjitha të t'indroja për të pirë me ty një kafe në kafen e plëzhur të një mbrëmje e Tiranës, të gjitha të t'ilia qapitje në shëtitore me ty përdore ku doveq emision e lajnësh gë një shtare reklama lotarish e ullje qmirish në dyqane përsa unë vetëm ndëroja në rrugicat e përbatura ty të takoja dhe emrin të ndë gjamat e mikulluar Zatoja. Kundra dhimbjes radiot flisnim për mjek popullor, për mua s'me bëri derman as një laq as një doktor. Shërimin e mendoja në një stoj të kalbur buzdi qenit të përqafoja ku do veç emisione lajme një shtare politika kishen mua përgjët dhe shdo got në për lokale ndërsa unë do t'i flakja te i të gjitha për musin që ne të rinim pra në një autobus që
gënjështare. Reklama lotarish e ullje qmimesh në dyqane. Ndërsa unë vetëm ndëroja në rrugicat dhe për balë dhura ty dhe takoja. Femrin të në qaman e vikulluara të vizatoja, të vizatoja. Stazione dell'Arta, autobus l'intero urban, të gjitha të vindroja, që dhe një herë të rinim pran e pran, në një autobus të vjet, rrugve në Tira. Andi Stafuka këndoi për një kafe në Tiranë, një cover të Piro Çakos, që në mos gabojmë unë. Mrafika që e përlotët ti. Në mos gabojmë unë, kjo është kënga e parë shqiptare që këndon këtu tek The Voice, apo jo? Si ndihesh kur domethënë emocionohesh më shumë se e shoh nga? Okej. Okay. Megjithatë kjo është kafja më e falimentuar në Tiranë, miq, vetëm një klient ka. Ti vetëm një njerëj e pi kafen, ose nuk e kanë kafen Lori Cafe, nuk e di unë çfarë halli kanë pra. Po, po nejse. Si drit, si të duk ty interpretimi emocional që përloti Elson? Përloti normalisht njerëz të tjerë që na shohin nga televizori, gjithmonë në publik. Elsa normalisht për jetimin mund ta ketë shumë drejt për drejt, sepse është diçka që ndodh shpesh, vjen ikën. Po ta dishi këtu tek rriga e katërt nuk e gjithmonë. Ne largohem. Atëherë e ka justifikuar më së miri Lena dhe muhabeti që thua ti që kafja më falimentuar. Jo, po, e dyzi për më thot që ishin tre kafe të ndryshme në fakt, në logikë televizive. Në të cilat mund të eksperimentojnë të Andi. E pa, të kalon të kynë, në nga një që tëpë një tjetër. Po, dhe si do që ofë zjodhë këtë kafe. Dhe i pra, po, dhe kjo kafe, që është aty po shpistënde, ke vërës. Po, e ka kuptuar më smiri sa po vuri këmbë në Tiranë, që valigjen nuk duhet ta lesh do ku do, po e morë gjithmonë me vete se ta rruin vëlla. E vrasish ta heqin çafet. Kjo është e vërtetë. Jo, është edhe kjo tjetra që nëse në aeroport gjendet një valigje, thonë gjithë bomb. Po, absolutisht. Që mos sa themi se këtu kush e di se si trumbetohet pasaj. Tashi seriozisht. Jo, këtu është vetëm ja bomba alma është. Sa ta e bukur është bërë. Që është bomb. Falënderit shumë. Shumë falënderit. Kështu që ti e ke afër, kujdes se do dëmtohesh. Po, plasim. Në këtë duhet nënkuptoj që gjithmonë bombat vinë nga Kosova. Po, po, që për ti. Andi, tashi do flasë për ty. Me një anë, bombat, granatat, është ndër të paktit, i cili vërteton atë që unë e kam thënë fakt edhe herë tjera, i varianti italian që i quajnë recitar cantando, të aktorosh duke kënduar. Ky i jep çdo fjalë esencin, përjeton, do të thonë në thelb ky vendos gjithmonë më përpara poezinë se sa vokalin. Dhe kjo ishte një baladë e tillë, e shkruar me mjeshtrinë nga Piro Çako, dhe e ka justifikuar më së miri. Ishte një baladë tek e cila nuk duhej me dojë mos të tregoj vokal. Unë përjetova emocionin, e ndjeva, bravo. Se Prishtina afër është, po dhe ti fillove të emocionohesh, është që të ka marrë mali për kafet e Prishtinës, apo? A din qysh, po mënej përvesh asoj, se Tirana shumë për më pësien, hajde osë më ka marrë mali për Prishtinë, dhe pak duhet. Transmetohemi edhe në Prishtinë, a kupton, që ta dish, do të marrë në natën dhe. Jo, jo, po. Po, në fakt, unë kom qenë vetë shumë shpesh, do me thonë, kom jetu jashtë Kosovës, jashtë Balkanit, edhe ki kom shumë sensibilitet për këtë temë. Edhe unë e emocionova, apo jo ashtë për i temës sa në përgjësi, për i Stafukës, se për mëne Stafuka është tip shumë Stafuka, një Stafuka është, adhen shumë është nice, edhe ka shumë emocion, është shumë i vërtet, knon shumë bukur. Edhe është shumë simpatikë, është konkret shumë si... Tepër, është shumë të njitë. Si portret që alla one direction, kështu. Ky, djali, Andi është një njeri që si të shesë, e thërim pak me to kime deshtë. Aden, ma ndi kërë ndizhën të knu, edhe kërë shen sken, sa shumë ka karisë, sa shumë ka prezent skenike, kujtuot me Elton Johnin për shambull. Shumë. Është për një me,
shumë i mirë dhe knaqesh të e përjetu, kështu që un thjesht po vendosim mos më thon kur gjë. Se thjesht okay. Knaqja. Kuptova. Ana. Un po. Un do ta përmbledh shumë shkurt. E kam thënë gjithmonë për Andin që Andi ka një kontakt intenziv me publikun. Atë që e kam thënë edhe në javën e kaluar, në natën e kaluar, që jo pa tjetër duhet jetë një këngë shumë e madhe ritmike, ose një këngë pa tjetër që publiku duhet të adoj, sepse një artist mjafton të këndoj një këngë të përqoj emocion dhe këtë e bëri Andi. Por, nuk mundem pa e përmend fjalën e Irma Alibovës që ishte vjet në edicionin e Voice, që ka thënë për Voice of Albania që është një lloj shkolle. Fillon shkolla fillore, do me thonë nënvjeçarja, shkolla e mesme dhe ne të life janë akademia. Dhe faktikisht këta po diplomohen në akademi. Bravo, Andi! Yeah. Elsa, të lash pa kohë të merje vetën. Andi e di se sa kemi punuar për këtë këngë, por puna këtë radhë ka qenë akoma më interesante sepse ka qenë një punë psikologjike. Duke qenë se ana teknike muzikale ishte, Andi e kishte në dorë, e posedonte materialin vokalisht shumë mirë, atër më shdashur gjatë gjithjavës të afus në botën në gjëndjen e këti materiali. E unë ba undurimin si qenë një uftarë, në stacionet e larkë të autobusve interurban, me biletat e lëmuara të avionëve të hirtë të pashpirt, gjenta një bilet avioni që kisha në çantë, me atë që erdha këtu në Voice of Albania, i thash preke, shije sa i lëmuar është, sa i ftohtë, shije të largon prej, por të çon tek drejt një të reje, e të tjerë, e të tjerë. Pra, dhe prezenca e mizanskenës, edhe besoj dialogu i fuqishëm psikologjik që kemi pasur gjatë gjithjavës, besoj se ka ndihmuar Andin të futej më në fund në gjendjen e kësaj kënge, edhe ta transmetoj And e bëre. Bravo. Andi Safuka, shumë komplimente, do të takoj pas pak në Voice Room, ndërkohë që vazhdoni ta komentoni në faqet tona në Facebook e në Twitter.